tik-tak, tik-tak, tik-tak. Përshëndetje, kjo është intervista ime par, 60 sekundja për prive. Gjull, banorët mas daljes, a dollin ma shumë real a ma shumë fake? Dyjat. Kontaktin e regullt me kë kje mas shumë ti? Me gjithë ka pak, me shumë mas një. Deri kur kime vazhdu me kërku, kërkim falje prej vedatit, sa ajo kërkim falje nuk po vjen? Deri sa ai person ka karakter mjaftu shumë, që ose nuk ka, atër e tërgëm vetëm. Mashkujt mas bigut, a ma shumë po flirtoj me ty, apo tutën gjull? Dyjat ka pak. Lëvizja në lojt cilin me ndonë që ma mirë, mos të kishe bo. E njohim me dheun. Efja Luizi, cili po të kopjer ma shumë? Lojën ti me paka shumë, Luizi e bënd të njejt, nuk e kopion, por që e kemi njejtin strategji po. Projekti radhës i Gjullit, cili është? Pishtet e Gjullit. Tipi mashkullit që acarën Gjullin. Që shiten që janë dikushe, së janë kërkushe. Gjëja më shpesh që njështë vëta thonë rrugë. O, Gjulli je super gru e fort. Gjulli kur nervozohet, të lëm fjalli për dorë. Jo, se më dëgjom babi e nana. A është me bo me bip, a? është pak pip, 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 pip. Shqip anglisht? Anglisht shoj, zakonisht. Kina bo merak që po mungon një farë follow reciprok me steja dhe dhejut? Jo, nasë se kina bo follow kur vetën, asë mëren asë jashtë. Mëren që është na e kina shush një jashtë, asë sa keni respekt për njëri tjetërin. Nëse Gjulli në shtrat e kishëm lidhë me një kafsh, a ishe kompull, a luanesh, qysh je? Pytje, për me qesh, po luanesh gjithë. Gjithë luanesh. Gjithë luanesh.